bucuria că să fiu la știu pe fodă e mie. E mie rând dhe me të zaj, kjo është nëjeli vogël primi, shpine kemi vogële ta në kore korë, si pas korë si kur, në studia do ketë 2 shpiku, si ka 2 korora, është edhe babi Noeli, i cili do ketë shpin tjetër, që është ke loti i dytë, sa bën letrat dhe dokumentat, sot ne do shojmë shpin e non sudes, pas taj mërë të zaj do primofi dhe do marri kontratën e dorëzime. Hajde, do në shkojmë e non sudes mena që të respektojmë edhe Noeli, bakë në omë, në komendja, bravo. Do të përmë intervjush formatin 2-2-1, pra, kam domën e lejnë këtu, si pas telemetris ka një borë të vokë, është kryte e distanse e rëkëm shilë, tu të kino borën e përbashkë, të vjetë një shpjen gjashme, e pati të nëjnë me kërët e më dhe tjerë. Shumë që 2 kurorat e në darë, si që të zimi, që kur janë 2 kurorat, e shpia vjetë për në 2 të e. Në shkem që ovin pak, në vjetë e këte. Po mi e zhullë, në? E në e shumë. Në sutje e ka vinë dhe të koka. Edhe thotë ka su ato sutet që mërën shpia, kjo pësë. Jem shpi për këta majtë. Mi e duhet. Shumë mirë, shumë mirë, rofë që isha allë, ju falenderoj në gjithë. Ty me ministrë, me kryetar të komunë, me kryetar bashkijës të gjithë. Na keni nëjtë kranë, na keni gjallëru, na keni ndonë jetë. Se kina qenë pashpres. A në i bëjzirje të gjithë dhe familjarëve që kam pësu se puna ime, mos një mume në shpresë, së shpresë atë se fundet. Gjithë do fa jisëm me shpi se puna ime. Që t'ju kina ju me shnoshë. T'ju kina ju me shnoshë. Se po qëtë shnoshë ju, edhe po për shnoshë. Shumë një me dajtë. Shumë një. Ajo, kjetëra ishte keqë. O. Në sot e ligji, se vërtet kërë ministri i e prioritet grave, po ligji thot e merë firmën në... A, e ti të to. Kërëtar i shpisë. Po, të to. Në të zatë, lutëm. E ka firmos i qyrshi, ka firmos i përmarshi, ka firmos i defektori, bashkia, si të firmos është këtu. Pak. Këmër të zatë hyta. Gëtë në firmë të jeshtë. Ok, të kërë ministri, kjo është për... E si, kjo firmos i votirë në e. Falemderit shumë, një herë ju falemderoj, shumë. Dhe thash një herë ju bëj thirrje të gjithë familjarëve që janë dëtuar nga tërmeti, mos bin pre mashtrimve që dalin në televizor. Po të marrin shpresë ke kjo qeveri se do të bëhen në shtëpi gjithë. Mos na kujto televizorin se na morën qafë morën. E lutën me shkët, e lutën me shkët milet. Kështë të shanë e të të morën vash? E jo shanë ata që dalin të lezërë. E po pra të dhe më ti, edhe ti shanë e të qaj bërë. Po së një gjonë një jetot nga dhoma. Po ja për zërë. Ali modës. Në studia ka qeni shumë e durume, i kanë dimu edhe këta të shumë që kanë punu këtu, kanë punu këtë rekord për tërë, 3 javë të kanë mëru. Ku kemi qena DJ kemi bo laqë që filloj së vaja, ty tha fillova me besu, tha kur filloj së vaja. Takzoni. Rëfë shkallinerit. Ti kesh gjithë me shëndet, edhe ma e mirë të... Edhe ju dhe shnojë. Edhe majtë të edhe majtë. Ma e mirë të pak të jeti si jeti, po jo jesi shpia vjetën. Në të zatitë të bëjë fotografi të gjithë. Ju pa që më shnojë. Në të zatitë atitë e kërë minutë. A po të e kënë në shpunde? Po, po. A. Në të majtë të kërë. E? Shqipë. Ajde t'jeni mirë. A, juroj jetë gjatë. Do t'i bëjmë jetë gjatë. Me durim dhe t'i bëjmë. Që t'ju kina ju dhe shnash dhe dohëm. Në shkrenë zotë. Në suda, në bëja la, për i mirë shumë. Ajde, më të gjerë, e gjekonet, mërë e mirë këpër të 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 të
kostum fabrika jemi 50 metra këtu. Është një shtëpi më e madhe me 9 antarë, kanë shumë fund. Gjatë që kemi shku me formulën 3+2. Ndërkohë në gjithë zonën ku fshatin do të kemi 120 shtëpi të reja. Ky është loti i parë me 54, do të vazhdojmë pastaj me lotin e dytë me këto 120 që i kaluam në këtë bashkiat. Ndërkohë për 10 ditë fillojmë themelet tek Pesmaj për 9 pallate aty. Jemi koordinuar me Ministrin Ameta që ditën që ne hapim themelet aty, kemi edhe kontratën tip, si që ka të porosi për apartamentet e reja. Pra se cilit ketë një kontratë, si që bërët porosia e një shpije, ta ketë ndorë për pasit kryqet e vjetra dhe të shofim këtë dëzitën themelet e res. Për 10 ditë fillojmë ke Pesmaj dhe për 30 ditë fillojmë në kombinat. Aty kemi 8 pallate. Duken se po janë pak, po janë objekte masive, në 130 metra katror. Në një vënd e 120 metra katror këtë tjetë. Dhe, teksa mbarëm shpit individuale, të shpit në apartament, minimalisë e cili do këtë kontratën, para praktisht, teksa shef karabinane dhe punën që të ecë. Dhe edhe i formati që kemi fondë të ministrë, që do jetë i firmosur për të gjithë ata që përfitojnë nga ju, që është deklarata e premtimit nga ana e qeverisë, dhe pastaj në vazhdimësi se cili do të ketë përcaktuar ku e ka shpinë në pallatin që ndërtohet e rafatin se kur futet në shpi. Ndërkohë, kryeministër, besoj që për 7-8 ditë fillojmë dursin, dy pallatet e dursit, dhe në vazhdimësi në gjithë 10 bashkitë e tjera, pra jashtë bashkisë Tiranës, po i referohem. Ndërkohë që me 8 shkollat fillojmë, prozuam gjetër dhe kanë fillu të reja, e fundi që fillojmë në Sami Krashi, ndërko që dje fillum të themelet e shkollës që po bëjmë 50-50 që dhe i bashki, lotit të këtë Pesmaj, të këtë kufirin i disë Bulevardi 3 dhe rrugës Pesmaj, që është në veri të në jug në falë të lagjës e. A i Vaqari, Valia, si kur fillon? Valia si është në Kamës. Vaqari, Vaqari kur fillon? Ne fillum, pra kemi rëzut vjetrën, edhe fillojmë tani themelet e tre. Ndërkohë që në Vaqajën do rëtyrë me arbri. A vlerë për lagjën apo shkollën? Lagjën për lagjën. Se fillum shkollën dhe bëmë të medit në shkollën. Ne kemi mbaru shpronësimin, dhe të ashtë ka ati të ngesma. Në kohë për minisë një gjë interesantë të 5 maji, janë dy godina midis të tjerave publike. Njëre do tjetë godina e përbashkët e gjithë institucioneve të të ardhurave, pra të atim dogane, dhe tjera dhe jetë një qëndër e cilat dhe të strehoj gjithë start-upet e teknologjisë. Një gjithë tyre edhe iniciativën të uaj të re për atë e kolën 22, e kolën 42, dhe është iniciativë e juaj me prezidentin Macron. Gjumë Kadria, e majtëm lafin! A the që du të vi kryeministri e në tjetër? Që? Ti e? Ti e? Se me në. Hajde në. Hajde. Ti e një. Do të cini. Më që një gjithë si aktore filma shma të fjohët, afro. Hajde, hajde. Mo me këne, mo me. Eftë më ti e para, më të drejo. E i të zërdejnë në para. Po të mirë, o? E mirë. Në shamada, që të të shtipë, të po, të po mirë në në parë. Perfetto? Edhe e lartë. Ma vjerë, ma. Ha? A e që u prishë i zekeqë? E ma. Si qërë i banë të të djerë. Rashë të shala, përëm nere. Hajde, hajde dalim. Ullim 2 minuta dhe. Se, ma e në përshë. O. E tëmë, dajde e shpërë do më të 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 të
Moment, urlu ti këtu, kryeministri këtu. Ullu, ullu, ullu. Në kryeni atë, ullu. Në shtatër atë. Hajde, ullu, hajde. Hajde, ullu, hajde. Hajde, ullu, hajde. Hai, ia, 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 Ky çun i ri si po cilët? Ky çun i ri them si po cilët? Po shumë mirë gatat, shumë mirë gatat. Ma e bëni një gjë të shkruar. Kryeministët ta bëjmë edhe këtu adetin e dorëzimit të shtëpisë me Du të firmosësh se e firmosë kyte. E ke përësysh. Firmosë e kyte. Firmosë e kyte. Shumë për të Ti vetë firmosë. Firmosë e kyte. Vetëm firë, no? Vetëm firë, si të dush ti. A ma gjem një në shtërë në tamponë. Ule qika, të s'ka që. Si të dush bëja firme. Ti e ke firme në jësë. Këma. E që ja i firmosit ti e matër. Po jo, asajta. Asajta kun, po të qërë të. Falimet, po shëharë, falimet gjithë. Falimdëraj, shumë, të si kërëmënisë, dhjë, bashkisë, kretë, ingjenerëve, shumë falimet për jo. Kemi pas një skuadër shumë eficiente këtu në komisjon. Janë një brigadë punash, që kur futen e bëjnë gjitha procesës, pam pam pam, edhe mbaron në 3 javë. Ne kemi qenë bëjnë të kur, pra dhe 2 javë, dhe sa ishte e që fillu. Këtu janë 53 banesa në këtë njësi, po. Edhe mbarojnë besoj gjitha për një muaj e 10 ditë, dhe 20 ditë mbarojnë të gjitha. Para viti 3 e këtë. Në total sa e në që janë kampirë të në gjitha? Në total jemi 400 e kash, po një. Kemi dhe një 300 sa që janë proces. Sa ka luëm 120 që në kështë bashkja. Një nga problemet do të kërinitë ka qenë që shpesha kanë qenë shpit djetra s'kanë bërku letrat hipotekës. Ose kanë qenë disa kurora, sa mund të jetojnë jashtë, është dash me prit prokurën që aji që zyrtari është gjithashtu bashkëpronar, t'i japi dakordsin që takzojnë ata që kanë ngellë Shqipëri dhe që do jetojnë realishtë. Kështu që prandaj kemi bërë në disa valë kalimi që mos bllokohen ata që kanë qenë parat dhe i kanë pasur gjëra të rregullta dhe ecën të parë. Për mirë se me këtë rast një sqarim që vlen për qytetarët, por edhe për të dorë që për edhe për familjen. Praktikisht Bashkia e Tiranës sot ka një parti të dytë gati 1500 dhe në 2000 shtu të tjera përveç atyre që janë vendosur. Dhe në këtë rast, ne që dhe juve ju kanë bërë pyetje edhe përgjigjet janë dinamike, vetëm për DS1-DS3, pra grante, janë aprovuar 9.6 miliard lekë. Dhe janë dorëzuar në familje sot nga bashkit 60 milion dolarë, 6 miliarde. Një kuriozitet për gjithë qytetarët, nga gjithë buxheti i rindërtimit, që është 34 miliard, pra 31 miliard në fondet të brëndshme edhe pjesa tjetër me donacione. Sot të pa alokuara në projekte ka vetëm 300 milion lek. Të gjitha janë alokuar. Dhe këtu nuk po flas fare për Komisionin Evropian, as për donatorët e tjerë. Dhe të angazhuara në teren me punë konkrete, me tulla, me llaç dhe me pagesa në shtëpi janë gati 20 milion, pra po shkojnë ose 200 milion dollar.
Po një gëzuar apo e Bëj ti. Ni mos e shoh. Çuni po. Çuni një lavë më të madh se falënderimi se meritoni. Haj gëzuar. Falënderoj gëzuar. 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 Në në gëzuar. Gëzuar. Për zonë. Për zonë. Moment. Për zonë. E shumë faleminderit që na ke mbështet. Gjithmonë. Je shumë e mirë. E di që e mërzitit që ki vitë në qatë. Ja, po... ja, ja, a, ma të shenë zbatë për herë shpia, avash, avash. E, po në që tajtë e duka, është kjo është? Ja, sashtë. Po të që i tjene. Po hajtë në dhe që që ti bëjmë, nuk... Nuk ka ato që s'kam bëhë punë në jetë, i di në gjonat dhe në shpetë. Jënë halë shumë. Po. Të pak të një ku kjo vujtë, të shi të kaloni me i shpi të mamë të... Pa të me, do shumë ka... Po e duaj që bori, bori po lagi... Kërish të halë njën... Pa të nërë ty që... Bro dhe bodën... E lype dhe slapë... I qikë shumë për në kuptim dhe mirë, falemnerit shumë. Falemnerit shumë, që në e. Nuk e besoshin. Këshim ata që në nëllit, edhe kishin të shimë. A e shpia ishte kitë e para? U dëmtushu. U dëmtushu. E me të shpirë për një së ishme në tira, edhe gjithë tira që presin dote dhe tira, se kjo është zonë që ka shumë të prate. Janë nga të 256 shpje, gjithë nësia. Të tërë morën frëmë dhe parësisht asaj që talon me lotën nga bashkja dhe në zonat kja, të kishikojnë të ndërtuara e marin drejt për drejti dhe atër që po ndërtohen me gjitha kushtet dhe shumë herë më të njërë nga qishë. Se po të shikojmë rrëzër për qarë, tipologjia e shpje dhe janë shpje shumë të vjetra, që edhe po mos ishte tërmeti, amortizimi ka bërë, koha ka bërë gjithë dëmet e veta. Kështu që gjithë banorët janë me një frymë besimi maksimal tani dhe me zot po presin të bëjnë shtëpi të tjera. Ti jeni mirë? Me shëndet edhe me nipa me mbesa. Ti jeni mirë. Faleminderit mirë. Jo, vërë kërë tjere, këtjere. Pa, ti si kam dhjetë, për nështë. Në të shumë rrë. Në të shumë rrë. Zan, kalof të mirë.